Midis Dragodanit. Faleminderit, Ja se faleminderit. në Dragodan, ja se mund është me arshit veç këtë bishtë të graundi, po është ka. A pi çajin? E pi. A qesim ka një nështë edhe E qesim. Dhezëm pak më abe. E qesim. Çaj nga Jona Brend nga Mona Center, kem edhe mish nga mishtoria Gjashkon Bek me të Faleminderit. knaqë. Çaj ma të leta ma të ronë. Të mes. Qërë ma qerën që të ma qajnë, të ishin. Ja, S'pa qerë bra, me rana. qyrë. Po, ka më mel. Qerët sa rillokët. A bëll? Bëllë, faleminderit. Po, bëll. Armend, qysh po kalon me Armend? Mirë, mirë, Basalim. A po lodhesh me punë? Tybe po lodhem ka pak qështu. Unë e Për pak a dëshmëri. shumë e di kush Armendi. Opinioni i gjerë ka qef me ditë kush Armend Bytyqi, çka ban me çka merret. Basale, unë jam Armend Bytyqi, jam i Prishtinës, punoj në Prishtinë, gjallënoj, si tonë tjerë qështu. Mirë në ka pak edhe me qëtë pjesën e aktrimit, me aktrim ka pak ma shumë me emitime. Shi me emitime, ma shumë me emitime. Po. E çka të ka shty mu morë me emitime, me art, me aktrim? Basale, qysh pe i vogël, kur jam konë, do me thonë, A me je ko i posha vogël, njerëzit- a, ja, ja? Jam konë i vogël, U, si unë e ka ke konë? para një 32 vjetë. Vallahile. Po. Për haj, për haj. Herë pash. Me emitime ja kum nis më mirë qysh i vogël kur jam konë kisha qef do me thonë fytyrat publike që ai shisha kisha qef Mi me nxon pak. mi nxon pak. Po. Ju mënu në ato temën sa do këdo me bun zonën e tyne. Për kontrazi kom pas dhënë ti që për shembull me nejt me dikën nashta 10-15 minuta, ku më arrit me bun deri 70-80% me zonë me gjestet tina krejt. Vallahile. Po nuk e kom bun, të mos e praktiku, të mos e bun shpesh, mas nej tani edhe pak më ka hup. E pse e ke lo onash? Po Se po thu s'pe baj shpesh. Jam konë do me thonë atë fazën kur kom lyp shumë. Jo që kom lyp shumë, po kom prit me ecë për pora. Jam konë atë Me fazën shprej talentin diku. Me shprej talentin. Edhe mos më trajt me një farë forme u pa ta zhgënjy tani në shumë. Me djali ri më zhgënjy. Po u pa ta zhgënjy, basale se më thirrshin. Veti 70 i më zhgënjy. Atëherë jam konë vetë 150, tash jam vetë 70. So i kemi tu ti sa vjet? I kom pas 150 personazhe, ndryshme, po. Fytyra publike, kom pas aktorë që kanë lujt komedi, politikan, këngëtar, po prej, do më thonë, këgja një ku u bunë që mirë na pak ma rrollë. Jo Tash shumë, 70 i ki. i kam që atë dikën, E ata 60 tjetë po i jenë kam. dalë jashtë, a ku jenë dalë? Do jenë deke, do jenë dalë jashtë, do Mirë. Gjithka. A shprehen ai kun talentin, ata qelin ai kush derën me thonë, hajde Armend, që të që, shprehe talentin. Basale që kjo pika kryesore që shembull, më kanë thonë po, kom full. Shumë e njerë të avdini kom shku që e kom qëto që i bëj qëto, e kom, Qëto do më thonë që i bëj qëto emitime, shtë sane, po, hajde, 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 kom prit një ovë, dy, tri, një vjetë kom prit, kur jam shku shembull me cokot në derë tyne, më kanë bu një s'mujna më të kry punë. Apo kupton? Dera më shel. Dera më shel. Ue. Edhe shkun këtë gjatë do vjetë, mo e qita e lash këtë farë punë, mos më trajt, veç bëjshëm qëto na për, apo din, me shoshni, me najsen. E Jo kush, që shumë. e dikush, ata ka qel derën, Po. hajde po thu dikush ma kam shel derën. Po. E dikush ata ka qel, Ma ka qel derën Shpëtim Desko, cilë të falenderoj na shumë se u konë një prej të parëve që më ka thirrë në emision. Po. Më ka thirrë, më ka qel derën edhe jam shku, edhe prej aty kam fillu njerëzit më më njoh pak ma shumë se Armend, e të kuptu. Mas nejna tash për momentin jam të bun, do më thonë edhe baski, Ardian me hulle, edhe ai më ka thirrë, jam të lujt te seriali Mekaniko, po mekaniko. jam të lujt dëshprimin, si shoki Kon? nga furrit, dëshprimin, Dëshprim? dëshprim e kohë, e kohë Shkas emrin po e djalit. sheka një, shkas po një ka dëshprim. Te Ardian me hulle edhe te te, qëto. Unë s'ta kom qel derën, po në dyrë të oborrit, i kom qel derën me kerë. Edhe bash dyrë të Ban oborrit. qa dush, të ban qa dush. Faleminderit shumë. Tonë këtu emitime se i ban. Allah hile, atë pështjelen. Po pështillën basale. Kogja një ko zonin e hull, një matrosh, një baki zonin grove, atë pështjelen. Po pështillën se shembull Shkaj janë keq. karakteret ndryshme. Je të emitu shembull me Gjëmbib, pe me Gjëmbib do të me dol te Mensuri shembull te Sheqa, din të vinë 360 shkollë gati me ndru zonën. Plus teksti, ka njerë të hup, ka njerë të pështillët, po momentin që ti praktikojsh nuk është edhe shumë edhe shumë që ti shembull ose që të pështillën. A din? Mirë, këta, ku Fal. një bade, o, pa u përzina, ka politika, këta analistat. A i përcille për debate televizive? A e ke kop na ja? Milajim Zekën e kam deri dikën. Milajim Zekën. Ha, Milajimi, po, këtë që fart ai. Po bre baci sale që më thonë vëlla kjo sufra ju vëlle mirë këka këtë me najtë, sonte të jo. Qoj i mirë, faleminderit shumë. E në Stockholm që s'po kalon Milajim? Po atje në Stockholm jem konë kur o konë aty në gazetore veç e kruj ke hunën. O, she. Dy qysh veç në akshërka, e krejt me thonë si lupe Danimarkës. E mirë, nej, këto figurat, Tjera, për shembull, naj politikan tjetër, a ke mujt me kop, me hi n'lëkurë tina. Adem Demaçin, po? është pjesa që e kam folë shembull që i kanë thonë që u konë n'burgun e Serbisë, që i ka thonë ne, një polic aty i ka thonë që je ti e ki nënshtetësinë e, e Serbisë. Ha? Ademi e ka kthy, kam qenë i burgosur politikisht për 24 vite radhazi. Mua më tha tha nënshtetas i Serbisë, ti nënshtetas i Serbisë, tash ne poznajem vašu državu, nuk e njoh dhe nuk do ta njoh vendin tënd. Pik! Pik! Mirë i paske thonë. Mirë i paske thonë. A e ki vështirë, cilën e ki ma vështirë, se të munon, të munon pak. Po edhe në tru, edhe në fyt. Po sheqen e kam, sheqen e kam edhe ma për zemër, po edhe është pak ma vështirë, se Në kom një farë karakteri të veçantë është diqysh s'e kanë shumë, s'e kanë shumë njerëz atë karakter, një plak i egër, një plak që s... A gjashtë qysh po kalon me të të ngjyli? O, pasha ka të rështu për të berenis, e kom grue për qefi, po e ma plosi, vorkën ma plosi. Shka po të banë, bre, jashtë Nuk e di, me atë farë likën, me atë farë gelifterin, beli vallohi, po, bukën s'po ma bon, po kthejna nuk pe çoj bukën, të ditën e gotë nëpër, nëpër kanagjeshë, a njena knena. A po livrit kjo, po del ka pak nej. Po qysh s'po livrit, ku e drasi, pasha ka të shtopet e berenis, veç më shkufsha se ku me shkyje. Jo, më pas ban grun me shkyje ashtu. Oh, duhet me shkyje, po, jo. Gruen duhet me rrje, pa të stale. Mos e dish ti për qa e din ajo. Po thu e din edhe aja, e? U të po shahojnë, qështu se i na lopi politike, i na lopi debate, i na lopi analista, u pis zgjedh, deshtu me bo pak ma nësh ma, këta të i pëthujnë, ma funny. Shka që kja funny, bre? Funny, me po, pak ma gjallë, ma mirë. Ma gjallë, ma mirë. E tjetër në i kun në karakter me interesant. E këm është Ernest Zymerin, që e ka lujtë rolin në Preshevës, që ka lujtë o Samir, Ernestin dhe Fugën. O, be përshëndetje, be pa se sali ajni mira, qysh jeni a sho, bëni a sho, vjeni a. Mirë jem rahat të pi qaj, qysh jeni jo, qysh për kalani apo jo. Mirë dhe mirë dhe qatë sa erdha ti pe Bratislavës, jemi konën aty në Bratislavë me një shaka. Qa këni po, bre atje, ej? Po, po veç kemi shet tjetën, pak aty, kemi dolën, pak aty me shiju vendin, a? E qysh me shetit, pse s'po punoni naj sen pa po deli më shetit? Po be ka punu atë haxhia para neve, sa ti ka lonë një 300.000 euro atë të bonore, haxhia dhe ah. janë ata në kena bëllë në të rjetë, atë po dolim ka pak atë poshtë në nalte. E fugën a peshen a jerë? O, pasha zotin që është që është pesha pasale? Qa të boj, bre, qa po ban? O, sa veç po sjellë gjithë ditën e gotë, po, pa pi vërtet. A pi sjellë atë fare? Pi sjellë gjithë ditën e gotë. Pasha zotin po edhe po më duket. E kanë marrë qoftë dhe shokë të këqij, po pina se. Shka, qaja? Dhe farë jo, që shë thëjnë dhe farë cigaret pështjellta. Elektrika? Jo, jo, i pështjellin dhe farë... Kaqak? Kaqak i pleqve, po. A po? Po, vëllai. Ti më shka bo mua vyt aty? Ja, mu, veç njerë më kanë mashtru e kom pinë, ja. E, paske hongër s'ban mu afru, se dëmton seriozisht shëndetin. Më shka bo mu afru. A është ma vështirë me imitimi apo me kriju vetë një karakter? Mendoj që nashta është ma vështirë me imitimi. Pse ma vështirë? Imitimi. Po ko se është shembull duhet me hi nashta njëri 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 kur imiton nashta nuk është veç zonin, apo kupton? Duhet me hi pak në gjestet e tina, fjalët e tina që i thet, qysh i thet, tek i thet, po. Edhe imitimin e në gjuhën tonë, për shembull thonë, jo bre, sa ja pak ma nërsh, ja pe ba dorë ashtu, ja pe ba zonit kështu. E për këta është shumë ma vështirë imitimin me bo. A të ka ndodhë najherë për shembull, tu imitu Fugën ka dolë tjetër kush krejt. Po. Tu ka ndryshu, ka po. hinë shpejtësi. Po, bash ka hinë, bash ka hinë Ose tu kanë përzi shpejtësit. Jem përzi. Po, më ka ndodhë, më ka ndodhë në shumë, shumë herë, nashta që është në shoqni, kur jemi konë, jem konë tu e bo nashta sheqen, jem dolë të me gjabipës se dikën tjetër ketë më ka pështjellë, nashta edhe teksti, a din.